Edhe Semit, babai i të gjithë fëmijëve të Eberit dhe vëlla madhor i Jafetit i lindën bij. Bijët e Semit qenë Elami, Asuri, Arpakshadi, Ludi dhe Arami. Bijët e Aramit qenë Uzi, Huli, Getheri dhe Mashi. Nga Arpakshadi lindi Shelahu dhe Shelahu Eberi. Eberit i lindën dy bij, emri i njërit prej tyre ishte Peleg, sepse në ditët e tij toka u nda dhe emri i vëllait ishte Joktan. Nga Joktani lindën Almodadi, Shelefi, Hatsarmavethi dhe Jerahu, Hadorami, Uzali, Diklahu, Obali, Abimaeli, Sheba, Ofiri, Havilahu dhe Jobabi. Tërë këta qenë bijët të Joktanit, dhe vendbanimi i tyre qe mali lindor nga Mesha deri në Sefar. Këta janë bijët e Semit simbas familjeve të tyre, simbas gjuhëve të tyre, në vendet e tyre, simbas kombeve të tyre. Këta janë familjet e bijve të Noeut, simbas brezave të tyre, në kombet e tyre dhe prej tyre dolën kombet që u shpërndanë në tokë mbas përmbytjes.